Drejt. Blendi, ka kritere që ti jesh i pranishëm? Unë shoh Gretën që ka një veshje krejtësisht ndryshe, ju shoh ju nga ana tjetër që jeni kaq spontan në veshjen tuaj. Por teksa vi, ajo është moderatore, unë jam punëtor i atë nëse. Pra, ju jeni paskenë dhe lejoni vetës jeni komod. Mirë po, personat që vinë, shihni ju që kanë një veshje jo të zakonshme, i përshtaten kësaj mbrëmje? Absolutisht. Kjo ka qenë një tjetër sfidë për sa i përket organizimit të paktën të Jazz Festit dhe të Swing Maratonës që neve kemi patur në tren, dhe të Ballos me Maska, gjithashtu që është një tjetër event që e kemi në listën tonë të vitit. Por sfida ka arritur qëllimin, që do thotë në çdo event që neve kemi bërë, njerëzit që neve na ndjekin, aksidentalisht dikush që nuk e ka pa apo nuk e ka lexuar, se ka marrë informacionin ose ne nuk e kemi dhënë informacionin siç duhet, mund të jetë gabuar në veshje, por por themi që 90% të personave që vinë janë paraqitur në koncertet tona kanë veshjen e duhur të asaj nate. E drejtë. Edhe Greta, veshja e duhur për një vajzë. Pa. Se meshkujt ndoshta janë disi... Jo, këtu në fakt janë njësoj, kodi veshjes është i paracaktuar. A pra dy ka dit, një kod veshje? Dy netet e para, lipset që të vishen gjithë me ngjyra, sa më shumë ngjyra është më mirë. Ndërkohë që nata e tretë është nata jonë e bardhë, është ditëlindja e Ernest Hemingway, është arsye pikërisht sepse për 11 vite rresht është zgjedhur kjo periudhë e vitit, pikërisht kjo periudhë. Nata e tretë është e gjitha në të bardha. Total white. Gjithë vishen në të bardha. Do ishte e bukur të shihe në errësirën e natës, automatikisht njerëz të veshur me të bardha në një shesh kryesore. Kjo është ajo sfida që po ju thoja, duke vënë në lojë dress code-in në ndër vite, to kanë ardhur më vonë, jo nga dita 100 që kemi nisur këto koncertet, automatikisht njerëzit janë i bashkohen, po themi, ides tonë, pse jo të jemi gjithë njësoj në një fest.